Ne mi? Lafta yüzüyor. Yok yok yok. Şu diyor çal. Yapı lafta da... Asıl çevşin. Guma. Yüze de var ya var ya. Çeşi evlavi yem. Lurçe Hey Luda ya. Oh, yok yok yok. Oh, my God. Ay sen trey. Vallahi bol. Ne oluyor? Ta dizayn ne ya? Hem kırış. To. Sıkı ama. Ondan çata basa bu ondan nam diye ter. Çüş. Piyod ayı biz zaten terde pişti. Tata ban kıştı. Ne yap? Spadın. Mire kabo. Katasın. Çe baş suyunu sana da lineyirim. Apşa çe bayanım. Lineyirin de kütün aldı. Apı bay bre lineyirin kersi bu kötü tutu diye yedi. Bizim video çava. Yamışım. Ah? Akın cum. Bay lineyirin mi da kaç? Nuk është gat apo? Çështë do të me kanë lajnere, se mësë me bakshë të shkurt nuk doket, edhe nuk punësh me thamë se ki lajnere, se... A bëdën? Edhe në gjithë këmë pas shef që të me bënë i latë. E taj me knukët e kongën pas ka që kismet, me ty dë me undo, ma le lotin sy. Me ty me undo, ma le lotin sy. Ta ta ra ta ta. Ja, ni çafa atë. Ja, ni çafa atë. O sa mirë poni na. Po veç po ferna më së poni. Për mas o policia. Hajde, hajde. O sa mirë poni na. El me dinë në zonë policia. Kumaj. Qa pëllu në mafja? Qa ka? Qa ki i ili? Vez? A ka pu qëra qa? Ke mirë dhe shka. Ku kanë të rëzi dhe shkaj? Ku e lopë që bre? A pu që rëqa? Që kur ku e lopë që? Ku e lopë që? Me qëta e ka vizat, zdi vëllë. Nuk e kom prej kemi kjen. Hej, nuk e kom prej kemi kjen. Hej, nuk e kom prej kemi kjen. Hej, oj të qik, nuk e mi kjen. Hej, oj të qik, nuk e di, a? Nuk e di, nuk e di që është puna. Apo lë mafja. Që resat, lë mafja. Sa durë të mira. Që, a ke po që nga vizat ku e... E magi. A dhe ta ke po, krejtët e? Ma pa i ke... Ta po valojnë mirë të kom po. Të është ku më rëmi. Po, hajde nek. U, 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 sa mirë po nina. Qa ku ha? Ote. Asmi që në buë. Hej. Hello, Lumi. Lasë që në buë. Hej, telefonat, është në gjithë hirë atëm. Të ke sigur të një këtë pikë fazë të që është formale dhe më të ndekojë të bëjë atë. Shpifje. Shpifje. Ote, ote. Nuk ka shpifje. Nuk ka shpifje. Në zemi kontë. Në zemi kontë. Është ku panë rejo, është ku prejo. Jo, së përdu me angër rejo. A bënoni me të vizatu? Jo, së bënë te me vizatu mu. Ty përdu me të vizatu. A bënë ardite me vizatu? Jo. Ama me të kështë kapë që vizatu e sërë gjithë. Këtë i kështë vizatu. Qëfort? Për dhe ta takë shërë sinin, në me sërë gjithë. Allaj, në i rëna sinin? Sinin. Pas ke pak me Gjelbert. Ka nërë më banë kretë Gjelbert. Ka unë kështë? Kërkaj, më dhe këtë më banë Gjelbert. Petre? Së ndryshaj. Gjelbert me të kaltë. Dhe? Qa ki Igo? Një që më shpërdo. Ti është pak syu. Syu në se kam një. Synin? Loj me kamomil. Qaj, kamomile. Bën mirë. Që di kërë? Çfarë është kjo?
Nëllë, jo, jo. Shkruj edhe të emnin të në shkruj. Jo, s'po du emnin të. He, qëni! Shkuta me aditi zemë. Ka badet. Më s'gjuj. Hoptje, hoptje. Të kremate. Si do do Luan. Me ka vla Luane. Alo! Ama be? Ama be, to vizat. Aj put. Uhoja! Uhoja! Lua! E po du të me bodhë një mafja tash. A një polisa shka, se është e joli. Ama që sa mirë linë të e ka bo? A një vizat, ma më mirë. Me ba më vizat tu kesh. Që ka shu që atë shkur të lende, asë që ka shu. Lente? Lende. Lente, kusha lente maj. Nëse ka buaj që të zemë. Ajde me rra. Po në gëzona, nëse aj ka pëlqim për këta. Gëzona. Nëse kanë të mom, më bedi. Kësh, me pas pëlqim për mund. Filë, filë, që jam, që pa tam një fjullën? Gëzona, nëse, a bedi. Po di jetë mund. Qa ja venë, është lije. E, qa i të full palidhe. Shpe këptan, shkullat. Të në shkullat gojës, jetë këptujem që atë të minu.